Si e ke parë këtë situatën e Kosovës me Shtetet e Bashkuara? Ne kemi parë deklaratën e Jim O'Brien që thotë që edhe partneriteti po vjet në dyshim. Kishte një kundër reagim të Zotit Kurti që tha që jo nuk ka asnjë problem dhe më pas diktoi një dalje të minjëhershme të ambasadorit amerikan për të thënë po partneriteti jon është në diskutim. Pra nuk ndodh që Shtetet e Bashkuara të dalin menjëherë për të përgjenjëstruar një politikan, por në këtë rast, me sa duket, gjërat nuk janë dash të qeta. Shqetësuese, mund besoj për ne që paktën kemi bënë një karrierë nga zëtari dhe jemi pjesë e historisë, si thush, të fundit shqiptarëve në rajon nga 97-a, 8-a e të tjerë. Shqetësuese se nduket mu hera parë që kemi ndoshta një mospajtim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në raport me politikën e Kosovës, duhet shtuar këto edhe zhvillimet e fundit në OKB, ku për herë të parë, do kisha thënë ambasadorja Shteteve të Bashkuara të Amerikës, nuk pajtohet me politikat e Kosovës. Mirë po, fati joni keq, ne edhe tek ne shqiptarët aktuale kemi edhe në Maqedoni, janë prodhu lider të cilve më së shumë të ju interesojnë politikat lokale, politikat e targetimit, si thush, të votave, në pamundësi për t'ju ofru qytetarëve atë që ka nevojë, flasë zhvillimin ekonomik, integrimet drejt BE-s dhe çështje të tjera dhe çështje më sensitive në raport me Serbinë, sidomos Kosova, duke të gjithë politika e Zotit Kurti hartohet në atë drejtim që ka parasysh votat e qytetarëve kosovarë që dihet që shumë shpejt duken brenda një viti i kemi të zgjedhjet në Kosovë.